Edhe në mënyrë zyrtare, nga dita e sotme, kryetari degës PDSH-s në degën e Tetovës do t'jetë Arben Demiri. Ky vendim është marrë sot në mbledhjen e degës PDSH-s në Tetovë, ku ka marrë pjesë edhe kryetari Mendu Thaçi, i cili ka folur edhe për situatën politike në vend. PDSH-ja janë njerëzit të cilët mburen me veprat e tyre, të mundimshme dhe të lodhshme. Dhe ne do të vazhdojmë që t'jemi kështu edhe në të ardhmen. PDSH-ja është forca njeriu dhe individi shqiptari që fol drejt, nuk mashtron. Nëse don që fëmia jo të bëhet i suksesshëm, nuk do të trajtosh gjithmonë me fjalin loçka e nanës. Loçka e nanës ngjen shtrat. Ai që son loçka e nanës ai hyn në aeroplan bëhet pilot. Fjalit dhe qëndrimet e mia që i kam pas për Tetovën kanë qenë sinqerta dhe ashtu janë. Edhe raporti i ushtrusit detyrës ishte i tillë. Po kam frikë, mos të kesh kuptohemi diçka. Ata që shesin, që mashtrojnë dhe trathojnë i dim, po ne luftojmë të bindim disa njerëzit tonë, vlezare, motra që mashtrohen. Mashtrohen. Edhe t'i denë se nuk e lam me PDSH, me Mendu Thaçin, dhe njerëzit për rreth tij që t'pinë tamën, s'ka problem. Ne u i pim, ata s'ka pintash. I pin ujn e pist të moçaleve, pseudo vlerave të qytetërisë shqiptare në Maqedoni, që e ka trashigu Ali Ahmeti. Edhe Mendu Thaçi kur folën, ofendon. Nuk ofendoj, be e them të realitetin. Fjalë për shëndetse, patje dhe kryetari apo zgjedhur i PDSH-s në degën e Tetovës, Arben Demiri. Ju falenderit për besimin e dhënë. Ti është kryetari degës së PDSH-s në Tetovë, padyshim është një nder i madh. Por në të njëjtën kohë është edhe një përgjegjësi e madhe. Nuk jam i tharr i fjalëve, por jam i tharr i punës. Besoj se unë bashkë me kryesinë e degës dhe në bashkëpunim të ngushtë me kryesitë e nën degëve dhe kryesinë qendrore do të arrijmë të realizojmë qëllimet tona. E ajo është të fitojmë zgjedhjet.